Zonja e zotrin, ky është ditari orës 19 këtu në A2 CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Mbetet pezull vendimi për çeljen e negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Ministrat e jashtëm dolën pa vendim nga takimi që zgjati mbi 5 orë. Franca nuk lëviz nga refuzimi si për Shqipërinë ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë kryeministri Edi Rama mbetet me shpresë se do të marrë një përgjigje pozitive për hapjen e negociatave. Vëmendja mbetet tek presidenti Macron që sipas Ramos nuk është krejt e pamundur që të pranojë një vendim kompromisi. Në ditën ndërkombëtare të Shkopit, barë 10.000 të verbër në Shqipëri kërkojnë anullimin e ligjit për skemën e re të vlerësimit që ul pagesën për aftësinë e kufizuar. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në ditarin e orës 19 do të ndiqni. Edhe këtë vit Kosova pritet mos antarësohet në Interpol. Përveç lobimit të Serbisë, shkak është edhe kriza politike që kaloi vendi përpara zhvillimit të Asamblesë së Përgjithshme në Kili. Donald Trump shpreson qëndrimin ndaj Turqisë dhe i kundërpërgjigjet me sanksione ofensivës në Sirinë Veriore. Në Shënjesër u vun një ministër dhe zyrtar të lartë qeveritar. Dëshirë, lojë dhe gola, Shqipëria ka rigjetur identitetin dhe për trajnerin Edi Rea Kuqezin të meritonin të ishin europian, por mbetet pengu i gabimeve gjatë kualifikueseve dhe i humbjes së pamerituar në Turqi. Nuk ka vendim për Shqipërinë nga takimi ministrave të jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian. Shqipëria nuk e mori notën pozitive në Luksemburg, por duket se i ka shpëtuar edhe vetos së Francës dhe një propozimit Finlandës që parashikoi çeljen e negociatave për Maqedoninë e Veriut, por jo për vendin tonë. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian nuk arritën të gjenin një marrëveshje sa i përket hapjes apo jo të negociatave me Shqipërinë, duke transferuar çështjen te shefat e tyre që do të mblidhen me 17 dhe 18 tetor. I pari që komunikoi mungesën e një vendimi ishte kreu i diplomacisë austriake në mikrofonin e A2 CNN. Nuk morëm një vendim, patëm diskutime të gjata dhe të vështira. Vendosëm që kjo të diskutohet në nivel krerësh të shteteve dhe kryeministrave dhe çështja do të rimerret në mbledhjen e Këshillit Evropian. Mos i humbisni shpresat. Në konferencën për shtyp që pasoi takimin, ministri i jashtëm e Finlandës dhe eurokomisioneri për zgjerimin nuk e fshehin zhgënjimin për mungesën e një dakordësie. Qytetarët në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut presin që të hapen negociatat. Është dëshira e njerëzve në Ballkanin Perëndimor. Europa ka bërë premtime në të shkuarën dhe tani duhet të mbajë fjalën. Shpresoj që diskutimet në Këshillin Evropian do të jenë të suksesshme. Shpresoj që liderët tanë do të jenë në gjendje të shikojnë një panoramë më të gjerë dhe të gjejnë një zgjidhje që të jetë në lartësinë e pritshmërive. Çfarë na duhet është një sinjal politik për të dhënë dritën mjeshile për nisjen e përgatitjeve për hapjen e negociatave. A2 CNN pyeti kryediplomaten finlandeze në lidhje me propozimin e hedhur në Tryezë për të ndarë Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut, por ajo shmangu një përgjigje direkte. Bëm ç'ishte e mundur për të arritur një marrëveshje. Kërkuam çdo mundësi, por nuk ja dolëm të gjenim një marrëveshje. Ajo që bëm ishte t'ja kalonim çështjen Këshillit Evropian dhe ekzistojnë të gjitha arsyet për të qëndruar optimist, ndonse realist. Ndërsa eurokomisioneri u pyet nga A2 CNN në lidhje me pretendimin e Tiranës zyrtare se ajo i ka bërë detyrat e saj dhe vendimi i Këshillit lidhet me çështjet e brendshme të Unionit dhe vendeve anëtare. Ndonjëherë na kritikojnë se shikojmë gjërat nga një pikpamje teknike, por ka pasur kushte të qarta dhe referuar vlerësimeve tona, ato janë përmbushur. Por sigurisht që vlerësimi i final i vendeve anëtare përfshin edhe element politik dhe situata e brendshme politike në Shqipëri nuk favorizonte. Nga ana tjetër duhet thënë se edhe ne kemi disa vende anëtare që kanë problemet e tyre të brendshme. Mungesa e një vendimi në Këshillin e Ministrave të jashtëm do të thotë se negociatat politike për fatin e Shqipërisë transferohen në një nivel më të lartë, ku Shqipëria shpreson që kancelaria Merkel të arrijë të ndryshojë mendjen presidentit Macron.
Gazetarja e A2CNN Klementina Cënkollari ndoqi gjatë gjithë ditës takimin e ministrave të jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian në Luksemburg, ku diskutua për çeljen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, pasi ka raportuar për diskutime të brendshme dhe ka intervistuar disa nga të pranishmit për qëndrimet e vendeve anëtare ndaj Shqipërisë. Klementina do të na sjellë një panoramë më të gjerë të gjithë takimit tani në një komunikim të drejtë për drejtë. Klementina, të përshëndes edhe një herë, mirëmbrëma. Franca mbetet stoike, por surprizë doli ajo çfarë propozoi Finlanda, që të ndahet vendimi për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Përse u hodh në tryezë ky propozim? Ishte një prej përpjekjeve të shumta që kanë vendet që janë pro hapjes së negociatave që u mor nga presidenca e Finlandës, ajo për të ndarë pikërisht Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Paktën kështu tha edhe në konferencën për media të ministrja e jashtme e Finlandës, duke deklaruar se bëm çdo përpjekje që të kishte një rekomandim, por jo një datë fikse, nënvizoi ajo. Megjithatë, duhet të thënë se mungesa një vendimi sot lidhet me qëndrimin pra të palëkundur, sikurse përmendët edhe ju, të Francës për të mos hapur negociatat për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Nga ana tjetër, janë një numër i madh i vendeve anëtare të cilat kanë këmbgulur se duhen hapur negociatat me Tiranën dhe me Shkupin për shkak se tashmë janë plotësuar kriteret, por jo vetëm kaq, edhe sepse duhet që Brukseli të mbajë premtimet e dhëna dhe të mos humbasë besimin në vendet e Ballkanit Perëndimor. Klementina, përballja e pikpamjeve për zgjerimin duket se do të vendos presidentin e Francës Emmanuel Macron përballë të gjithë vendeve të tjera që janë pro çeljes së negociatave. Si mund të interpretohet kjo lënie pezull e vendimit sot nga ministrat e jashtëm? Vendimi mund të lexohet si një veprim për të izoluar Francën e palëkundur edhe gjatë ditës së sotme për të refuzuar hapjen e negociatave, me qëndrimin se më së pari duhet të rishikohet ky proces brenda Unionit Evropian, duhet të rinovohet më së pari Bashkimi Evropian dhe më pas të shkohet drejt procesit të zgjerimit, pasi të dyja vendet të kenë plotësuar të gjitha kriteret, nënvizon Franca. Megjithatë, duhet thënë se presidenti Emmanuel Macron dhe kancelarja gjermane Angela Merkel pritet të kenë një takim gjatë ditës së nesërme, ku sikurse konfirmojnë burimet, do të jetë një çështje mjaft e diskutueshme dhe do të zërë mjaft vend në bisedën mes tyre çështja e zgjerimit. Një vendimarrje pozitive në datat 17 dhe 18 në Bruksel për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Kujtojmë që edhe gjatë ditës ministri gjerman tha se qëndrimi i Berlinit zyrtar është i pastër si kristali, se të dyja vendeve duhet i hape negociatat për shkak se i kanë plotësuar kushtet dhe tashmë është koha që Bashkimi Evropian të mbajë fjalën. Megjithatë, mungesa një vendimi Arlind mund të them që mban shpresa gjallë për Shqipërinë, edhe për të paktën disa ditë përballë një atmosfere me mjaft rivalitet të brenda vendeve të Bashkimit Evropian, që mund të shënojë dhe mund të finalizohet me një po për Shqipërinë, por mund të shënojë edhe një jo për së dyti herë. Ka qenë një ditë ngarkuar që prej orëve të paraditës së deri tani në mbrëmje, aty ku ndodhet ekipi A2CNN dhe Klementina Cënkollari. Unë e falenderoj kolegen për informacionet. Franca dhe Gjermania prej kohësh po përplasen ashpër për lidershipin e Bashkimit Evropian. Ky rivalitet në një farë mënyre ka bërë që Shqipëria të mbetet në mes të zënkave mes Merkel dhe Macron. Në daljet publike janë gjithmonë të buzëqeshur dhe zotohen në aleancë të përjetshme. Por pasi fiken kamerat, çdo gjë ndryshon. Franca dhe Gjermania kanë një marrëdhënie dashuri urrejtje dhe këtë e tregon më së miri angazhimi i tyre për Bashkimin Evropian. Aksi mes Parisit dhe Berlinit nuk është aq i fortë sa paraqitet. Presidenti Emmanuel Macron kërkon të marrë stafetën nga kancelarja Angela Merkel dhe t'i pri vendeve anëtare të BE-s, por për këtë po has shumë pengesa. Përplasja e tyre nisi pas zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Merkel e kishte zgjedhur figurën e saj për drejtimin e Komisionit Evropian, liderin e Partive Popullore Evropiane, Manfred Weber, por kandidatura e tij u kundërshtua me forcë dhe rrëzuar nga Macron, duke bërë që Franca të marrë fitoren e parë në rrugën drejt kontrollit të bllokut.
Pas shumë grindjeve, Parisi bëri një lëshim, duke pranuar sërish një emër gjerman për kryesimin e komisionit, atë të Ursula von der Leyen. Samiti i liderëve të BE-s në korrik të këtij viti zbuloi dhe anën më të errët të Macron, hakmarrjen. Ai e goditi Merkel tek çështja që ka më për zemër, atë të zgjerimit. Jam shumë skeptik ndaj atyre që mundohen të na thonë se ardhmja e Europës është tek një zgjerim i ri, kur 28 nga ne nuk mund të arrijnë një marrëveshje. Edhe një herë, unë do të refuzoj në mënyrë strikte çdo zgjerim përpara reformimit të thellë të funksionimit të institucionit tonë, në mënyrë që të kemi një shpirt serioziteti. Qeveria e Parisit nuk e la me kaq, u sigurua që von der Leyen mos ta kishte të lehtë rrugën, duke propozuar një emër problematik për komisioner. Sylvie Goulard u rrëzua nga Parlamenti Evropian duke nxitur reagimin ashpër të Macron kundër Gjermanisë, ndërsa përplasja mes Berlinit dhe Parisit vazhdon, Shqipëria duket se po qëndron në mes. Qeveria e Merkel mbështet çeljen e negociatave me kusht për vendin ton, por Franca është skeptike dhe përdor kartën e reformimit të thellë të BE-s, një premtim i hershëm i Macron, me të cilin synon të pushtoj bllokun, duke ndryshuar mentalitetin dhe shumë politika të tij. Duke marrë shkas nga gjendja në disa shtete, Franca synon të vështirësoj ose ta bëjë thuajse të pamundur procesin e antarësimit në BE. Ndërsa nuk dihet se kur kjo betejë për leadership në Evropë do të përfundoj, Shqipëria me një barë kushtesh për t'i plotësuar, me ose pa një po, do të vijojë të mbetet si sanduiç mes Macron dhe Merkel. Nuk është ende fjala e fundit, deklaroi kryeministri Edi Rama, sipas të cilit nuk është krejt e pamundur që Franca të pranojë një vendim kompromisi për hapjen e negociatave me vendin ton. Në një mesazh publik drejtuar qytetarëve, Rama tha se kyç mbetet rezultati i bisedimeve mes Gjermanisë dhe Francës. Shqipëria ka vendosur të gjitha shpresat e saj te Gjermania në përpjekjen e saj për të hapur negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian. Pavarësisht sinjaleve që vijnë nga takimi i Luksemburgut, Edi Rama thotë se nuk është e pamundur që Berlini të arrijë të spostojë Parisin drejt një kompromisi. Franca dhe ato 2-3 vende nuk kanë dalë sidoqoftë ende në një pozicion përfundimtar dhe siç është plotësisht e mundur të mos lëvizin deri në fund nga pozicioni i tyre, nuk është krejt e pamundur që të pranojnë një vendim kompromisi. Megjithatë, fjala e fundit nuk është thënë ende dhe përpjekjet intensive të këtyre ditëve deri në mbledhjen e Këshillit të Unionit, ku edhe do të merret vendimi, synojnë të përputhin qëndrimet e dy anëve në pritje të një rezultati të bisedimeve mes Gjermanisë dhe Francës, që janë kyç. Përmes mesazhit drejtuar qytetarëve nga mediat sociale, kryeministri thotë se cili do të jetë rezultati më 18 tetor, ai nuk lidhet me aftësinë e Shqipërisë për të bërë detyrat e shtëpisë. Përtej tërë spekulimeve, gënjeshtrave dhe broçkullave për konsult brendshëm politik në Shqipëri, vendimarrja 18 tetorit s'ka asnjë lidhje me çfarë kemi bërë apo s'kemi bërë ne për të merituar pon. Ka që vërtet është kjo sa që është vërtet që sikur sot në vendin e Shqipërisë dhe Maqedonisë ishin dy vende të tjera që janë pjesë e Bashkimit Evropian, situata e tyre do të ishte po njësoj, pa asnjë ndryshim. Europa është në një debat të brendshëm nëse duhet të reformohet para zgjerimit apo jo, shpjegoi Rama. Kur vjen fjalet e lobimit i Tiranës, ai nuk le pa thumbuar opozitën. Me forcën e diplomacisë dhe fal marrëdhënieve të forta të respektit dhe të besimit që kemi krijuar në Berlinin zyrtar, ja kemi dalë të kapërcejmë pengesën e lartë që u ngrit në Bundestag, edhe si pasojë e planit politik kundër negociatave, që vuajnë zbatim opozita jashtëparlamentare nga janari deri në fund të qershorit. Çfarë ndodh pas 18 tetorit nëse gjërat nuk shkojnë siç shpreson Shqipëria? Sidoqoftë ai përfundim të nesërmen e mbledhjes së Këshillit Evropian, dieri do të lindë përsëri dhe dita do të jetë vazhdimi i natyrshëm i kësaj përpjekje historike shtetbërje europiane drejt Europës dhe Shqipërisë europiane që duam për fëmijët tanë. Mirë, do të vjojmë të flasim për çështjen kryesore të ditës, pra për takimin e ministrave të jashtëm në Luksemburg. Kam analistin Afrim Krasniqi në studio për të analizuar dhe për të parë disi më gjerë atë se çfarë ndodhi sot. E prisnit mosmarrjen e një vendimi sot në Luksemburg? Ishte e pritshme, sepse kishte disa ditë që praktikisht bisedimet vazhdonin nivel ekspertesh dhe diplomatësh dhe deri diku ishte paralajmëruar që
në këtë takim ministrash do kishte të gjitha opsionet e hapura për shkuar pastaj në vendim marrë kryetarëve shteteve. Megjithatë, ndalim nga skenarat e mëparshëm, është e vështirë të presim që me 17-18 të ketë një vendim përfundimtar. Sot kanë hyrë skema 3 në lojë, që mund të konsiderohen deri diku ndryshim afatësh, rishikimi i mundësive për të mbledhur përsëri dhjetor apo ndoshta edhe pas 6 muajsh. Kështu që duke qenë marrëdhënie midis 28 shteteve është e vështirë për të arritur një kompromis. Por ajo çfarë duhet ju themi qytetarëve shqiptarë dhe është shumë e rëndësishme për ta kuptuar. Nuk është Franca dhe Gjermania, Holanda dhe Danimarka që po grinden njëra me tjetrën për Shqipërinë, e duam apo se duam Shqipërinë. Mendoj që është qeshje i Bashkimit Evropian dhe ne ngjasojmë atij studentit vjeshtës që troket të dera nuk kemi përgatitur për pranoni. Kështu që tendenca e Tiranës, sidomos e Tiranës zyrtare, për ta paraqitur veten viktim në këtë histori nuk shkon, nuk është serioze dhe madje nuk i bën mirë procesit. Duhet të ketë një sjellje me shumë dinjitet, duhet kishte pasur një reagim shumë të po themi më serioz institucional, kush mund të ishte. Ditën që Parlamenti Gjerman meratoi kushtet, do duhej që politika në Tiranë të ofronte një zgjidhje për gjithë krizën politike në Shqipëri. Edhe kryeministri i Shqipërisë do duhej që menjëherë në përgjigjet e ofertës Berlinit të propozonte paketën e vet për të integruar dhe për të hequr pengesën e krizës politike në Shqipëri. Për sa kohë kjo nuk ekzistoi dhe për sa kohë jeta politike në Shqipëri nuk është funksionale, imagjinoni sa çesharake është paraqitja jonë para vendimmarrës evropian, sa deri diku ne jemi kapur pas Maqedonisë dhe duke pritur që të mos ndahet Maqedonia me Shqipërinë. Nuk kemi bërë detyrat, thoni ju, pra nuk është çështja se Franca ka misionin e saj për reformimin e Bashkimit Evropian. Ajo është tezet e përhershme e Francës, por nëse ne shohim fjalimin e presidentit Macron mbajtur me ambasadorët në verën e këtij fund të verës të vitit, tregon që Franca ka një vëmendje të rëndë ndaj rajonit. Nëse ne rikthehemi memorive edhe të mediave para sa kohësh, ju kujtohet që u paralajmërua që vizita e presidentit Macron në Shqipëri nuk ndodhi asnjëherë. Dhe vetë fakti që kryetari i shtetit francez nuk vizitoi Shqipërinë kishte një argument dhe kishte një arsye të tyre. Dhe detyra politikanëve tanë është të evitojnë situata të tilla dhe minimalisht kur anullohet një vizitë ose kur ndryshohet agjenda dhe Shqipëria nuk është me prioritet, të investojnë me lobingun e duhur për të sqaruar opozicione dhe për të mbrojtur tezat të cilat janë të besueshme në Europë. Nuk mund shkosh të thuash që për shkak të grinjeve tuaja dhe për shkak të projektit Mallbes ne jemi viktima të saj. Ne jemi viktima sepse nuk kemi plotësuar kushtet dhe nuk kemi standarde që kërkohet për të hyrë në Bashkimin Evropian. Nëse ne do të kishim të standarde, çështja e vendimmarrjes do ishte krejt teknike. Pastaj në raportet midis vendeve është normale që të ketë këndvështrime të ndryshme. Për shembull, Franca ka kërkuar Shqipërisë për të rritur sigurinë e kufive dhe ne kemi dhënë të drejtën qeverisë franceze të caktojë oficer kontaktin në Shqipëri dhe të monitorojë lëvizjet që ndodhin në kufit e shqiptarëve në hyrje dhe ndalje. Kanë kërkuar masa të tjera ndaj krimit të organizuar dhe ne kemi krijuar akses plot Interpoli dhe struktura përkatëse për të monitoruar. Po ashtu dhe me Holandën, kemi marrë disa masa të cilat konsiderohen në rritje besimi reciprok, por nuk kemi bërë sa duhet në aspektin politik dhe ky është ndëshkim politik që i bën Shqipërisë për shkak të paaftësisë tonë për politike për zgjidhur krizat politike që vetë i krijoi. U propozua sot nga Finlanda në takim një tezë, po e quajmë kështu, që vendimi për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë të merret i ndar, gjë që ka lëkundur dhe Hollandën. Si gjykoni, si lexoni? Është lëvizje diplomatike normale. Finlanda është shteti që drejton aktualisht, kështu që praktikisht ka për detyrë për të arritur një kompromis sa më të mundshëm midis palëve. Edhe teza e ndarjes shteteve, nëse ne rikthehemi 10 viteve përpara, ka qenë teza e Shqipërisë. Ne në atë kohë ishim më mirë se Maqedonia dhe ne kërkuam që të ndahemi nga Maqedonia. Sot Maqedonia është më mirë se ne dhe ne tani nuk duam të ndahemi nga Maqedonia. Por realisht, nëse do jetë një proces serioz, procesi duhet jetë i përbashkët. Nuk mundet Bashkimi Evropian ta lejë Kosovën izoluar, pa liberalizim vizash, pa një perspektivë të qartë dhe deti ku ta ndeshkojë Shqipërinë për kriteret që edhe Maqedonia nuk i ka plotësuar. Maqedonia ka një plus në raportin me ne, sepse arriti të bëjë një marrëveshje në 2015 dhe sot arriti të bëjë rotacion politik përmes marrëveshjes, dërgoi kryeministin përpara drejtësisë dhe bëri marrëveshje me Greqinë. Dhe sidomos marrëveshja me Greqinë i dha asaj një privilegj të madh në raport me Shqipërinë dhe në raport me Bashkimin Evropian. Është një premtim i liderëve ndërkombëtar që nëse marrëveshja do bëj, në mënyrë automatike Maqedonia do merrte ftesën pozitive. Për të marrë diçka tjetër për Finlandën, nga ju ministra e jashtme finlandeze tha për datën 17 dhe 18 duhet jemi optimist, por edhe realist. Si duhet ta lexojmë këtë? Unë kam pasur rastin të takoj ministrin e jashtëm Finlandës kur ishte në Tiranë këtu. Dhe ne i diskutuam të gjitha këto lloj tezash sepse ata janë një nga vendet që është pro Shqipërisë. Apo është një shprehje diplomatike? Është e kuptueshme. Realisht do të thotë ekzistojnë vështirësi të cilat sidomos në nivel të lartë. Dhe është normale që ku ka mos marrëveshje, kreret e qeverisë të mbajnë përgjegjësi për kompromise. Dhe çfarë do thotë? Qeveria holandeze është përgjegjëse para parlamentit vet, por qeveria holandeze është përgjegjëse në kuadrin evropian.
dhe një takim kryetarëve shtetit ka më të lehtë marrë një vendim që mund ta paraqesë nesër para parlamentit vet. Pa ashtu rastin francez, qeveria franceze është shumë më pak shtet se presidenti francez, dhe presidenti francez ka një mandat të plot për të marrë çdo vendimmarrje. Dhe një takim midis presidentit francez dhe kancelares gjermane mund t'ju jap drejtim shumicës probleme me cilat ndeshemi. Dhe sot përfshi dhe rastin e shqiptar. Kështu që është normale që delegimi tek kryetarët e shteteve pastaj është një vendimmarrje e tillë politike ku në këtë rast Shqipëria nuk ka rol. Por deri në këtë moment Shqipëria kishte rol dhe nuk e përmbushi as detyrën e vet. Kështu që gjitha pritshmëri dhe ushqimi që javën e kaluar do ndodh në Parlamentin gjerman, pastaj në Parlamentin francez, pastaj ministrat e jashtëm janë thjesht për të ushqyer publikun në Shqipëri, ne gjithë e dinim që nuk do kishte vendimmarrje për Shqipërinë sot. Po e quajmë Francën deri tani të paktën nga zhvillimet që kemi parë si plank prishësën tonë. A mendoni se Gjermania do të arrijë ta bind pra që të heqë atë vetën të cilës ne i shpëtuam sot? Për ta bërë pak më thjesht, kush janë kontraditat kryesore? Nuk janë thjesht që të shtym zërimin derisa të reformojmë BE-n. Kjo ka qenë teza e parë, por nuk është me këtë teza prioritare në raport me vendet tona. Teza është dhe japim Shqipërisë miratimin parimor dhe pastaj kushtet për t'i plotësuar, apo do japim miratimin vetëm nëse i plotëson kushtet. Ky dallim apo vetëm është debati kryesor me dy kancelarive. Në fakt nëse ne marrim kërkesat e Parlamentit gjerman që tashmë u kthyn edhe si standarde bashkimore me disa ndryshime, janë ato për cilat ne kemi nevojë në Shqipëri. Ne kemi nevojë për shtetin e drejtë, për gjykatë kushtetuese, për gjykatë lartë, për SPAK, për reformë zgjedhore, për luftë ndaj korrupsionit, për zyrtarë që përgjigjen para ligjit. Kjo janë kërkesa normale dhe është e habitshme që ne i konsiderojmë si kushtet pa plotësueshme kur realisht ne mund t'i plotësojmë edhe për 3-4 muaj para se të vijë takimi i famshëm i marsit. Në këto lloj rrethanash nuk mendoj që do shkojë çështja teknike tek kushtet dhe tek germat konkrete, sa do shkojë një lloj vendimmarrje që kërkon garanci. Garanci nga kush do mbaj përgjegjësinë nëse Shqipëria dështon. Kush do mbaj përgjegjësinë nëse krizat vazhdojnë dhe nëse kriteret nuk plotësohen, dhe çfarë do ndodh në një samit të ardhshëm në mars. Te pikpamja gjermane është mos ketë samit tjetër në mars. Por në mënyrë automatike një vlerësim mbi kushtet e Shqipërisë, dhe nëse Shqipëria plotëson kushtet e vazhdoj procedura normale me Komisionin Evropian. Pikpamja franceze dhe disa veneve tjera është që të ketë përsëri një samit, ndoshta në dhjetor, ndoshta në mars, përpara sa i ka plotësuar dhe sa ka reflektuar Shqipëria, që pastaj të ketë një vlerësim. Dhe vetë fakti që francezët e konsiderojnë të lloj opsioni, do të thotë nuk e përjashtojnë automatikisht pranimin e Shqipërisë, por e lidhin me problematikat që ne kemi në Shqipëri. Dhe është normale nëse ne dëgjojmë liderit tanë politik, edhe kur mazhoranca flet për opozitën jashtë parlamentit dhe opozita për mazhorancën, ne kuptojmë që nuk jemi vend normal dhe që kemi 1000 probleme dhe prandaj edhe nuk jemi të denjë për të ulur në tavolinë tavaline siç kërkohet një vend kandidat. Kështu që është një lloj kërkesë mëshire, e cila në diplomaci ndonjëherë interpretohet edhe për nevoja politike ditës, për nevoja për konsum ditor dhe për përfitim në rast krize politike, përfitim elektoral në Shqipëri. Shqipëria duhet të investojë këto ditë të ngelura, jo për të bindur shtete përkatëse, po për të treguar minimumin e mundshëm të vullnetit politik për ndryshuar gjëra në Shqipëri. Gjë që s'po ndodh. Këto që po thoni tani zoti Krasniqi më duket pak po i lidh me ato që thatë në hyrje të bisedës tonë që ekziston mundësia për shtyrjen e afateve. Pra ju mendoni se nuk do të ketë një vendim as në datë 17-18? Është e vështirë për ta parashikuar, po unë mendoj që në rrethana që janë është e vështirë të kemi një vendimmarrje. Dhe opsioni më i mirë ndoshta e mundshëm edhe për ne është për shtyrje, sepse në fund fare ne nuk na prish punë 90 ditë apo 120 ditë. Problemi kryesor është të ketë një vullnet që Shqipëria të vlerësohet nëse i plotëson dhe të ketë një vullnet nga brenda për të plotësuar ato kushte, të cilat e përsëris nuk janë për Parisin dhe Berlinin, por janë për Tiranën, janë për qytetarët shqiptar. Ju falenderoj për këtë bisedë dhe shtjellimet dhe analizën që përcollën për shikuesit. Italia do të mbrojë votën pro çeljes së negociatave për Shqipërinë në Bruksel. Zotimi u dha nga vetë kryeministri italian Giuseppe Conte në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin e vendit tonë Edi Rama. Këtij të fundit i kërkoi që të ulet në dialog pa kushte me opozitën për zgjidhjen e krizës. Gjatë vizitës në Shqipëri, kryeministri italian Giuseppe Conte i tregoi Tiranës zyrtare se krizën politike duhet ta zgjidhin pa ndërmjetësim dhe pa kushte. Nga kryeministri Edi Rama në konferencën e përbashkët për shtyp kërkoi angazhimin e qeverisë. Mi auguro dunque che il governo sottoponga presto all'opposizione una piattaforma per far ripartire. Uroj që shumica sa më parë i propozojë opozitës një platformë për një dialog më konstruktiv. Unë do ta theksoj edhe në takimet e tjera me krerët politik. Duhet dialog konstruktiv dhe që të zhvillohet pa parakushte. Dialogo costruttivo senza precondizioni.
Duke treguar edhe një herë mbështetjen për Shqipërinë në rrugën drejt Unionit, kreu i qeverisë italiane tha se do të jetë të njëjtën dhe të premten në Bruksel personalisht për të bërë mbrojtjen e këtij qëndrimi. Ne do të bëjmë çfarë është e mundur për të arritur fillimin formal të negociatave. Është e domosdoshme që të merren disa masa konkrete për nisjen e këtij rrugëtimi. Më pas duhet një sër reformash që duhet të nisen dhe përfundohen. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë arritur të drejtën për negociatat. Ne do të luftojmë për këtë gjë. Nga ana e tjetër, Rama falenderoi homologun për mbështetjen, por i qëndroi bindje se Shqipëria e ka bërë tashmë pjesën e saj. Perché non stiamo domandando un regalo, non stiamo domandando. Ne nuk po kërkojmë një dhuratë apo lëmosh, por kërkojmë atë që na përket, jo për të qenë antar, por për të çelur këto të bekuara negociata, dhe më tej për të treguar se e meritojmë. Questi benedetti negoziati. Mirë, vizitën e kryeministrit italian në vendin tonë, zotit Giuseppe Conte, ka ndjekur kolegja Marcela Carapancio, me cilën do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë, një bisedë tani. Marcela, mirëmbrëma, përshëndes. Pas mesazheve dhëna në konferencën me kreun e qeverisë tonë, zotin Rama, Giuseppe Conte, si e vazhdoi agjendën e tij? Po, përveç mesazheve që u ndalën në dy shtylla kryesore për sa i përket krizës politike në vend Arlind, por edhe për çështjen e negociatave për të cilën Shqipëria ka të siguruar votën pro dhe lobimin që vetë kryeministri italian do të bëjë edhe për gjatë në fundit të kësaj jave në Bruksel, duket se takimet kanë vijuar edhe me presidentin e Republikës zotin Ilir Meta, pak pas përfundimit të takimit dhe konferencës përbashkët me kryeministrin Edi Rama në pallatin e brigadave. Në mesazhin që ka përcjell presidenca bëhet fjalë për çështjet të ndara, për çështjen e marrëdhënieve dypalshe, por edhe për çështjen e integrimit. Zoti Meta ka falendëruar Italinë për mbështetjen që ka dhënë, por edhe për marrëdhëniet e shkëlqyera dypalshe. E gjithashtu takimi ka vijuar më tej i zotit Conte edhe me kryedemokratin Lulzim Basha, për të cilin është diskutuar sigurisht çështja e integrimit, por edhe kriza politike. Për të parën herë duket se Italia flet për një krizë dhe platformën për cilën vetë zoti Conte foli që duhet vi nga ana e qeverisë, ka bashkëbiseduar këtë edhe me kryedemokratin Lulzim Basha. Po për sa i përket negociatave, duket se do të kemi edhe një tjetër zhvillim që vjen nga minutat e fundit. Arlind, më lejo të them që zoti Rama pritet që t'i bashkohet nesër takimeve në Bruksel, të paktën burimet për A2 CNN konfirmojnë një lajm të tillë, dhe atje është sot zoti Ruçi dhe zoti Balla, të cilët kanë pasur një agjendë me Parlamentin Evropian në takim me presidentin, e ndërkohë duket se zoti Rama do t'i bashkohet përgjatë ditës së nesërme dhe të pasnesërme për të kthyer sërish në Tiranë për të vijuar aktivitetin e tij. Një informacion cilin e kemi ndjekur gjatë gjithë ditës sot, me konfirmon kolegja Marcela Carapancio. Unë e falenderoj për këtë bisedë dhe informacionet që përcolli. Në kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka, i ftuar në A2 CNN, deklaroi se ndër kushtet që i është vendosur qeverisë shqiptare për të plotësuar është zgjidhja e krizës politike. Sipas Palokës, zgjidhja e krizës mund vi vetëm përmes zgjedhjeve të parakohshme. Partia Demokratike dhe lideri i opozitës janë angazhuar direkt në lobimin, do të thoja, për t'i dhënë Shqipërisë mundësisë që të hapi negociatat. Kështu që kemi qenë në një, le të themi, situatë sa më tej se sa vetëm paqe me këtë qeveri. Sigurisht që kjo nuk na ka ndaluar të përgatitemi ndërkohë për ato që edhe Europa po i kërkon sot qeverisë shqiptare, dhe që më e rëndësishmja ndër to, unë do të veçoja në kushtet që janë vënë Ramës, është ajo e zgjidhjes krizës, dhe zgjidhja e krizës, siç është bërë e qartë, vjen vetëm nëpërmjet zgjedhjeve të reja. Dëshira jonë do të ishte që edhe Franca të kishte, apo dhe vendet e tjera të kishin një kushtëzim të tillë dhe jo të prerë, sepse mendojmë që është rruga më e drejtë edhe për shqiptarët, por edhe për opozitën, për të qenë i sinqert. Është më mirë që kjo qeveri të vihet përpara detyrimeve, se sa t'i thuhet një jo e prerë, të cilën po e shihni se si po e shfrytëzon Rama. Shefi e emisionit Odiri Dodri Glover ndodhet sërish në Tirana. Ajo i dorëzoi personalisht palëve politike në Shqipëri raportin final të Odirit për zgjedhjet. Agenda e saj nisi me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili
I tha zonjës Glover se kjo reformë është e vetmja rrugdalje nga kriza. Më pas, agenda e shefës së Odirit vjoj me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhin dhe me bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore Rudina Hajdari dhe Damian Gjiknuri. Kryetari i ri grupit parlamentar demokrat Korab Lita deklaroi nga selia e kuvendit se shpërdorimi i besimit të deputetëve ishte motivi përse ky grup largoi Rudina Hajdarin nga drejtimi. Pas bërës prezente të shpërdorimit të besimit tonë prej 6 muajsh si në aspektin organizativ, politik e deri në atë ligjor, zonja Hajdari në mënyrë verbale deklaroi dorëheqjen e saj në përballë grupit. Pas këtij momenti, grupi kaloi në procesin zgjedhor të zgjedhjes sekretarit të tij. Për këtë arsye u propozuan 3 kandidatura, zoti Alban Zeneli, zoti Halit Valteri dhe Korab Lita. Zoti Alban Zeneli u tërhoq nga gara pasi kishte bërë lobim dhe nuk gjeti mbështetje nga kolegët për këtë detyrë. Zoti Valteri deklaroi se tërhiqet dhe më mbështet mua në këtë garë. Për këtë u votua në mënyrë të hapur dhe përpilua procesi verbali i mbledhjes dhe u firmos nga të gjithë të pranishmit në mbledhje në mënyrë unanime. Nëse tërhiqet zoti Valteri dhe kushdo është i lirë tërhiqet, ngelen akoma dhe 8 deputet. Ne jemi 9 deputet dhe kushdo pas procedurës ditës së enjtë të cilën ne kemi lajmëruar kuvendin për ndryshimet e bëra në drejtimin e grupit, është kushdo i lirë që të tërhiqet, sepse njeriu bën politika aty ku e gjen vetëm. Në ditën ndërkombëtare të Shkopit të Bardhë, 10.000 të verbër në Shqipëri kërkojnë anullimin e ligjit për skemën e re të vlerësimit. Një përfaqësi e tyre protestoi para kryeministrisë duke deklaruar se ulja e pagesës së aftësisë kufizuar do të vështirësojë edhe më tepër jetën e familjeve të tyre. Nga 4 pjesëtarë të familjes Shametaj, 3 janë të verbër. Ashtu si kryefamiljari Ervisi dhe 2 vajzat e tij të mitura kanë lindur me 50% të shikimit dhe rrezikojnë errësirën e plot. Ervisi ka ardhur nga Durrësi me vajzën 2 vjeçare për të protestuar para kryeministrisë. Reforma për aftësinë e kufizuar thotë se ul ndjeshëm pagesën e invaliditetit, duke i rrezikuar jetesën e familjes. Çfarë jetë do t'i bëj unë i papunë, bashorta papunë, dhe çfarë do bëj me 130? Tani zoti kryeministër që na rrin atje në zyrë, çfarë duhet bëjmë ne që do na heqë edhe pensionin? Me çfarë do të ushqemi? Do të vjellim, do të vrasim, apo se nuk do të marrë protestat e tjera. Po të dalim në rrugë, arrestohemi nga 6 muaj deri në 3 vjet. Çfarë duhet bëjmë ne? Në ditën ndërkombëtare të Shkopit të Bardhë, të verbrit e kategorive të ndryshme kërkojnë anullimin e reformës, që prej tyre cilësohet vrasëse për mira familje. Çfarë ju ndodh ju për me zbatimin e ligjit të ri? Atëre, ka cënim të pagesave, ka cënim të grupeve, ka cënim që ka filluar që kur prekja e statusit të verbrit dhe paraplegjiku dhe tetraplegjiku duke i përjashtuar duke mos i përjashtuar në takset e tatimet. Ndryshe, është standard i cënuar. Jo është ligji i shërbimeve. Ligji i shërbimeve dhe janë shërbimet të cilat ju ofrohen nga organizata që gjoja punojnë për aftësinë e kufizuar, po janë thjesht klient të qeverisë. Në Shqipëri janë 10.000 të verbër, ndërta 1.500 fëmijë. Me reformën e re, personat me aftësi të kufizuar do të ndahen në nivele, jo vetëm sipas vlerësimit mjekësor, por dhe gjendjes psikosociale. Për përfaqësuesit e Ministrisë së Mirëqenies Sociale, ky projekt mbështetet në modele europiane, ndërsa për personat me aftësi të kufizuar si Ervisi, kjo është skema më e re e varfërisë. Duhet të jetojnë dhe fëmijët e mi si çdo fëmijë, të kenë edhe këto drejtën e vet, dhe nuk duhet që të jenë këto të ndarë, sepse me vërtet Zoti na ka bërë një fatkeqësi, po edhe jemi si gjithë njerëzit e tjerë. Bashkitë e vogla kërkojnë ndryshimin e formulës për fondet që marrin nga qeveria në një takim me Ministrinë e Financave. Përfaqësuesit e pushtetit vendor deklaruan se me buxhetin aktual favorizojnë bashkitë e mëdha si Tirana apo Durrësi, ndërsa pjesa tjetër nuk arrin të garantojë shërbimet për qytetarët. Ndarja e buxhetit për pushtetin vendor favorizon bashkitë e mëdha, ndërsa nuk krijon mundësi për të voglat. Ky ka qenë thelbi i debatit në Këshillin Konsultativ mes Ministrisë së Financave dhe njësive të vetëqeverisjes vendore. Sipas ministrisë, fondi që qeveria u kalon bashkive do të rritet me 3%, ndërsa buxhetet në total pritet të jenë 5.7 miliard lekë më të larta se viti aktual.
por sipas bashkive të vogla, nevojitet një rishikimi i formulës së transfertës së pakushtëzuar për të bërë shpërndarjen në mënyrë më të drejtë. Duhet i jepet fund problemit të detyrimeve të prapambetura. Me burimet e vëna në dispozicion, ju duhet merrni masa të menjëhershme për rregullimin e gjendjes financiare të bashkive tuaja. Me 4.6 milion euro, unë duhet me mbyll bashkimin nesër. Nuk kemi asnjë lloj mundësie që dalim nga ky bosh. Se këto me buxhetet të mëdha, këto bashkitë të mëdha, ka s'diku i çojnë fondin. Ndryshojnë dhe ngjyrën e asfaltit dhe trotuarëve. Na i kalojnë net pak, na ndihmojnë. Këtyre bashkive me territor të madh dhe me densiteti të vogël, duhet të jepet një bonus, pasi vërtet jemi në vështirësi financiare. Duhet hapim një diskutim të kësaj drejt formule, se vërtet drejt formule, se si duhet të marrin status të veçantë në fund të ditës atje jetojnë njerëz. Përfaqësuesit vendor kërkuan rritjen e pjesës që bashkitë marrin nga renta minerare dhe taksat të tjera kombëtare. Asambleja e Përgjithshme e Interpolit ka nisur punimet në Santiago të Kilit, ku Kosova do të tentojë sërish të bëhet anëtare e policisë ndërkombëtare. Ashtu si vitin e kaluar, skepticizmi dhe kundërshtitja të mëdha. Kina ka zyrtarizuar qëndrimin e saj, duke thënë se do të kundërshtojë dhe lobojë kundër anëtarësimit të Kosovës në Interpol. Tentativa në asamblen që po mbahet në Kili pritet të dështojë vetëm nga fushata e Serbisë, por edhe nga mungesa e angazhimit të Prishtinës zyrtare për shkak të krizës politike. Për të bërë anëtare e Interpolit, Kosovës i duhen votat e 2/3 të shteteve anëtare, apo thënë ndryshe, 194 vende duhet të sigurojnë mbi 120 vota. Donald Trump shpërson qëndrimin ndaj Turqisë dhe i kundërpërgjigjet me sanksione ofensivës në Sirinë Veriore. Në shënjestër u vun një ministër dhe zyrtar të lartë qeveritar, të cilëve do të ngrihen asetet dhe do të bllokohen transaksionet që lidhen me sistemin financiar amerikan. Përballë kritikave të forta nga vetë pjesëtarët e partisë së tij, presidenti amerikan Donald Trump u kujdes të projektonte një linjë më të ashpër ndaj Turqisë, lidhur me ofensivën në Sirinë Veriore. Shtetet e Bashkuara aprovuan sanksione ndaj ministrive dhe zyrtarëve të lartë turq. Sekretari i Thesarit i përshkroi sanksionet si shumë të forta dhe tha se do të kenë një impakt të madh në ekonominë turke. Kemi sanksionuar 3 ministra, ato të mbrojtjes, ministrin e brendshëm dhe të energjisë. Në shënjestër janë gjithashtu Departamenti i Mbrojtjes dhe i Energjisë. Zëvendës presidenti amerikan Mike Pence bëri të ditur se kreu i shtëpisë së bardhë Donald Trump kishte zhvilluar gjithashtu një bisedë telefonike me homologun turk, Recep Tayyip Erdogan, për t'i kërkuar një armëpushim të menjëhershëm. Presidenti Erdogan ishte ai që kërkoi telefonatën. Presidenti amerikan Donald Trump ja bëri të qartë se Shtetet e Bashkuara duan që Turqia të ndalë pushtimin, të implementojë armëpushim të menjëhershëm dhe të nisë negociatat me forcat kurde në Siri për t'i dhënë fund luftës. Ushtria siriane hyri më herët në zonat në veri lindje të vendit, pas një marrëveshje mes qeverisë së Bashar al-Assadit dhe trupave kurde. Kjo mund të çojë drejt një konfrontimi me forcat e drejtuara nga Turqia. Ankaraja pretendon se qëllimi i ofensivës është sprapsja e kurdëve nga rajoni kufitar dhe krijimi një zone të sigurt për dërgimin e refugjatëve sirian që po qëndrojnë përtej kufirit, por ndërkombëtarët i druhen një spastrim etnik. Mbi 160.000 vet janë shpërngulur nga qytetat kufitare, ndërsa viktimat civile në të dyja anët janë mbi 60. Të hënën vendet europiane paralajmëruan se do të pezullonin eksportin e armëve drejt Turqisë, por nuk u dakordsuan për një embargo të gjerë. Mirë, flasim për sportin tani. Kombëtarja U21 e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës janë duke zhvilluar një ndeshje historike ndërmjet tyre, të vlefshme për kualifikuesit evropiane të moshave. Kjo është hera e parë që ekipet e dy vendeve përballen me njëra tjetrën. Po për më shumë detaje do të lidhemi me Erald Kodelin, i cili ndodhet në Elbasan Arena, aty ku po zhvillohet ndeshja. Erald, përshëndes, mirëmbrëma. Sa i rëndësishëm është ky takim për të dy skuadrat? Është një takim të aty rëndësishëm, Arlin, mbi të gjitha është një takim spektakolar, siç mund t'i dëgjoni këtu edhe pranë me duar trokitje dhe brohoritjet e tifozëve. Është një takim ku Shqipëria ka patur rastet e saj për të shënuar me brojën apo edhe me kallakun.
por mbi gjitha është një takim që Shqipëria kërkon ta fitojë sepse në 4 ndeshje të luajtura deri tani në këto kualifikuese të kampionatit evropian, skuadra Alban Vushit ka grumbulluar vetëm 2 pikë, ndërkohë që në anën tjetër në 3 ndeshje ka grumbulluar 6 pikë përfaqësuesja e Kosovës dhe mbi të gjitha më e rëndësishmja është në garë për të kualifikuar në kampionatin evropian. Të dyja skuadrat duan ta fitojnë këtë ndeshje historike, ashtu siç e the edhe ti, përballja e parë të paktën në nivelin e futbollit të meshkujve, sepse më parë Shqipëria dhe Kosova, dua ta kujtoj, në 6 prill të 2017-s kanë luajtur me njëra tjetrën edhe në futbollin e femrave, një ndeshje zyrtare në kualifikueset e botërorit 2017. Por kjo mbetet një ndeshje tetë emocionuese. Në fillimin e takimit me himnin lojtarët e të dyja skuadrave e kënduan futbollistët që përfaqësojnë Shqipërinë, e kënduan gjithashtu edhe futbollistët e përfaqësueses kosovare. Asnjëri prej tyre nuk la asnjë notë pa kënduar, emocioni ishte i jashtëzakonshëm. Po ndërkohë nga pjesa e parë e takimit e Real, çfarë mund të evidentojmë tjetër, si është zhvilluar ajo? Jemi ende në barazim 0-0, siç e thash edhe pak më përpara, është një ndeshje mbi të gjitha ku prevalon futbolli, ku prevalojnë talentet, nuk ka absolutisht lojë të fortë, ka vetëm lojë të bukur, futboll të jashtëzakonshëm do të thoja për këto nivele, sepse të dyja skuadrat kanë shumë talent në gjirin e tyre, si përfaqësuesja jon, e cila e ka kërkuar golin me brojën në disa raste, por edhe me Xhixhën apo edhe me kapitenin Kallaku. Në anën tjetër edhe Kosova ka pasur rastet e saj mjaft të mira për shënim, me yllin e skuadrës Lirim Kastrati, i cili aktivizohet te Lokomotive Zagrebit. Për momentin shifrat janë në barazim 0-0. Herald, Shqipëria e madhe ka emocionuar në 2 takimet e fundit, po shpresat kanë të njëjtat premisa, mund ta themi këtë? Fatkeqësisht teoria dhe rezultatet nuk kanë qenë ato që të gjithë prisnin. Kjo është një skuadër e cila ka shumë talent, ka shumë lojtarë të perspektivës, është një skuadër e cila ka furnizuar vazhdimisht përfaqësuese na me futbollist, edhe ky ekip emocionon, ashtu siç emocionoi edhe Shqipëria mbi të gjitha në këto 2 ndeshjet e fundit përballë Turqisë dhe në Moldavi, dhe me trajnerin Edi Reja, që ndoshta me të drejtë tha se nëse nuk do të ishin ato gabime të bëra gjatë rrugës prej startit, kur ky edicion kualifikues drejt Euro 2020 nisi me Kristian Panucci në stol, ndoshta Shqipëria do ta meritonte me këto paraqitje që të kualifikojë dhe të luante në kampionatin evropian. Il merito è sempre dei giocatori. Io ho già fatto 35 anni il mister, non ho bisogno né di consensi né niente. Io vorrei che le soddisfazioni le prendeste tutti voi. E se vincevamo in Turchia, andavamo all'Europeo. Cazzo! Quella è stata la inculata, perché noi dovevamo avere 4 punti in più, un punto a Islanda, che meritavamo un punto, e i 2 punti con la Turchia, dovevamo avere 4 punti in più. Perché non abbiamo capito ancora com'era la situazione, perché se no c'eravamo. Cazzo, perché abbiamo fatto bene sempre, con le squadre grosse non siamo mai stati sotto, con l'Islanda l'abbiamo battuta e là avevamo pareggiato. Con la Francia, lascia stare la Francia, però in Turchia abbiamo fatto vedere che siamo. Abbiamo dei valori importanti perché abbiamo cuore. Come si dice cuore? Zemra. Bravo. No, Zemra. Ishim në Elbasan Arena me Herald Kodhelin, unë e falenderoj kolegun. Mbrëmjen e sotme në Penjan, ndërkohë do të luhet derbi më i çuditshëm në botë. Korea e Veriut pret Korenë e Jugut në kualifikueset e botërorit 2022. Në sfidën ku i ftuar special është presidenti FIFA-s Gianni Infantino, nuk do të ketë asnjë tifoz apo media të huaja në stadium dhe përballja nuk do të transmetohet drejt për drejt. Korea e Veriut përballë Koreas së Jugut në një ndeshje të vlefshme për kualifikueset e botërorit 2022. Ai që do të luhet mbrëmjen e sotme në Penjan është padyshim derbi më i çuditshëm në botë, duke nisur prej faktit se teknikisht të 2 vendet janë ende në luftë. Takimi do të luhet në stadiumin 1 Maj, impjanti më i madh në botë me kapacitet afro 114.000 vende. Por edhe pse është një ndeshje që nxit interes të jashtëzakonshëm në të gjithë botën, të pranishëm do të jenë vetëm spektator nga Korea e Veriut. Të vetmi të huaj që do të lejohen në stadium janë antarët e skuadrës dhe të stafit koreano-jugor. I ftuar i veçantë i derbit korean është presidenti i FIFA-s Gianni Infantino.
Ndeshja nuk do të transmetohet drejt për drejt, sepse asnjë përfaqësues i mediave ndërkombëtare nuk është lejuar në stadium. Zyrtarët e Koresë së Veriut njoftuan se deri 24 orë pas ndeshjes do t'i sigurojnë skuadrës kundërshtare një DVD me takimin e plotë të regjistruar. Dy përfaqësueset e Koreve kryesojnë së bashku grupin kualifikues pasi kanë fituar 2 takimet e para. Korea e Jugut ka një skuadrë më cilësore dhe shihet si favorite për këtë duel. Megjithatë, Korea e Veriut pritet të luftojë në stadiumin simbol të regjimit, sepse një humbje ndaj rivalëve të mëdhenj politik, si dënim minimal mund të shoqërohet me zgjatjen e shërbimit ushtarak për futbollistët. Mirë, do të gjejmë tani se çfarë do të thotë Tanja Porja, sepse do të marrim përditësimet apo se si do të jetë moti në vijim. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi kushtet e motit për 24 orë në vijim. Nesër dita do të fillojë kryesisht me kthjellimin në të gjithë territorin shqiptar, por pas mesditës do të kemi vranësira të lehta dhe kalimtare, fillimisht në zonat perëndimore, ndërkohë gradualisht gjatë orëve të pasdites këto vranësira do të vendosen në zonat veriore të territorit shqiptar. Megjithatë edhe nesër nuk pritën rreshje në territor. Temperaturat për ditën e nesërme do të ulen lehtë, me ndjeshme kjo gjatë orëve të mesditës, duke shënuar maksimumin prej 19 gradë Celsius kjo gjatë mesditës në zonat lindore, por maksimume deri 26 gradë Celsius në zonat bregdetare dhe ultërsirën perëndimore në përgjithësi. Ndërkohë kontinenti evropian edhe gjatë ditës së nesërme do të mbetet kryesisht i kthjellët, kjo në zonat jugore, por edhe pjesë më të madhe të Evropës lindore, por do të vijojë në kushtet e stuhive të fuqishme të erës dhe rreshjeve intensive brigjet perëndimore të kontinentit, ku priten shpejtësi të erës deri 75 km/h, si edhe rreshje në 24 orë nga 75 në 100 km në 24 orë. Rreshje më të pakta do të ketë Europa qendrore dhe kryesisht zona e Alpeve dhe më pak Italia veriore. Për sa i përket temperaturave, ato do të ulen nga veri perëndimi në zonat veri lindore të Europës, por mbeten thuajse konstante temperaturat në zonat jugore dhe në lindje të kontinentit evropian. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2CNN. Bashkëmirupafshje. Mirë, këtu kemi mbritur në fund të ditarit mbrëmjes në A2CNN. Përpara se të ndajemi, ju kujtoj dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë falenderoj për vëmendjen. Bashkë natë në mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.